Shqipëri krijojnë veprimtari zbulimi të gjitha shërbimet. Po pra, se po na nxjerrin sikur të gjitha marrin asistencë, janë pra asistencë sociale. Jo, të gjithë shërbimet, të paktën ato që janë prezente, kanë veprimtari zbulimi. Tani ndryshimi është ky, midis vendeve partnere që interesat e zbulimit, veprimtarisë zbulimi tyre, më fal, zbulimi tyre konvergon me interesat e shtetit shqiptar, të kombit shqiptar. Dhe natyrisht ka projektet përbashkëta, ka marrëdhëniet përbashkëta dhe ana tjetër janë vendet jo miqësore me Shqipërinë. Natyrisht veprimtaria e zbulimit tyre nuk konvergon me interesat e shtetit shqiptar dhe prandaj këta bëjnë veprimtari që quhet antikushtetuese dhe spionazh apo veprimtari të tjera që janë në dëm të interesave shqiptare. Kur flasi për Greqinë apo për Serbinë, që janë vende kufitare, këtu çështja ndryshon. Nuk mund ta krahasojmë këtë raport, le të themi, me Francën, Italinë apo vende të tjera. Natyrisht se ne kemi çështje të hapura me Greqinë që duhet natyrisht duhet të jemi pak më konfidencial, më strikt, por nuk duhet ta konsiderojmë asnjëherë si një vend kundërshtar dhe jo mik të Shqipërisë, pasi Greqia është një shtet që po mban rreth 700-800 mijë shqiptar. Ka 600 mijë, që mos ka disin pjatën shumë. Okej, dakor. Ka privatizuar sektor strategjik të Shqipërisë, që janë banka, apo telekomunikacion, apo qështet tjera. Shqipën e Shqipën. Okej. Po ikin, po ikin. Letë temi... Janë kriza bërja dhëtë vetë, në thënë... Kriza në zbulim, po spatin brava ekonomi nuk... Natyrisht, ne do të temi që në Shqipëri, natyrisht ka shërbimet të zbulimit që punoj me bashkëpunëtor, me influencë, me çdo gjë tjetër. Rasti me Greqinë, në rast e qofte edhe një atë që thamë parë, do këtë ndodhur, do jetë një turpi madhë, do jetë një skandali madhë që do të kompromentohet e çdo gjë që lidhesh në çështjet të hapura që ne kemi për të zgjidhur me Greqinë.